Horoskopi ditor, data 14 maj 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Abononi në kanalin tonë YouTube në Publiart duke bërë subscribe dhe duke ndjekur zhvillimet e ndryshme astrologjike dhe kuriozitetet. Shenja e parë zodiakale. Dashi, jeni gati për një aventurë të re, mund të jetë një specializim i mëtejshëm, një udhëtim jashtë vendit dhe postimi një video në mediat sociale. Eksplorimi një territori të ri do të jetë gjithmonë i frikshëm, por mënyra më e mirë për të implementuar një ndryshim do të jetë kjo. Do të përjetoni momente të sikletshme në grup, por do të jeni duke ecur përpara. Demi, një projekt kërkimor do të ecë shumë bardhë dhe do të keni pëlqimin dhe zbulimin e fakteve dhe të dhënave të cilat do të provojnë teoritë. Të qëndrit në gjendje që të zbuloni izolimin do të jetë një mënyrë për të punuar dhe të jeni të pavarur, një metodë kjo që do t'ju qetësojë. Binjakët, dy mendje janë më mirë se një, kështu që duke bashkëpunuar me dikë që nuk ka frikë të provojë gjëra të reja, do të shkosh shumë larg. Në retrospektivën e të shkuarën tuaj keni punuar me anëtar grupi skeptik, të cilët në fakt kanë qenë mos miratues për vendimet tuaja dhe kjo ju ka larguar paksa nga veprimet të cilat ju mund t'i ndërmerrni vetëm. Gafordja, të bësh punën më të mirë dhe të mundshme do të jetë qëllimi yt në vetvete, edhe pse nuk keni shumë buxhet për të zgjeruar stafin, më sa mundeni keni për dhënë prodhimin më të mirë të mundshëm. Kjo për shkak se do të dekurajoheni lehtë dhe do të jeni shumë të fortë për të ecur përpara. Luani, gjithmonë shtoni një dozë glamour zone e cila do të jetë një zonë e cila ka për t'ju bërë që të ndiheni shumë të shkëlqyer. Kushtojeni vëmendje ngjyrave, formës dhe materialeve që përdorni në punën tuaja. Virgjëresha. Binjoni dëshirës për të qëndruar pranë një të afërmi, fillimisht ata do t'ju rezistojnë për godhëlljeve tuaja dhe më pas do të zhytën ato, sidomos pasi keni gatuar diçka shumë të shijshme. Qëndroni të gatshëm për të kaluar kohë me familjen. Peshorja, aftësitë sociale ju hyn shumë në punë dhe keni një bisedë me një person i cili nuk është i zakonshëm dhe do të jetë stimulues. Mund të shkoni së bashku në një muze, koncert ose kinema. Keni për të kaluar kohë cilësore së bashku. Akrepi, jeni të vendosur të mbaroni punë të rëndësishme të cilat mund t'i takoni me pengesa në çdo hap, por qëndrimi juaj i zellshëm ka për të fituar respektin e kolegëve apo dhe prorëve tuaj. Një sipërmarrës i pasur do t'ju japë mundësi të bashkoheni në një udhëtim të rëndësishëm. Shigjetari, jeni duke përjetuar një emocion dhe një projekt shumë kreativ dhe nëse jeni të interesuar për arte, bashkojuni një grup teatral ose ansambli muzikor. Kur e mbushni kohën me aktivitete të cilat i doni dhe i pëlqeni, do të ecni më shumë me qetësinë tuaj. Bricjapi, vëmendja e anës tuaj spirituale do të shpërblehet dhe jeni të lodhur duke menduar për paratë dhe status në cilin ju tashmë e posedoni dhe vlerësoni veten, duke mbushur kohën me aktivitete kuptim plota, do të mbani larg stresin. Ujori, imagjinata juaj e gjallë do të jetë një figurë me popularitet dhe njerëzit do të kalojnë mirë me praninë tuaj dhe kjo për shkak se ju jepni nota të gjalla dhe aktiviteteve më të bezdisshme, dikush do të impresionohet nga ritmet tuaja. E 12-ta zodiakale. Peshqit, jeni duke kërkuar disa mënyra për të krijuar një të ardhmë të sigurt. Një punë e re do të jetë e dobishme dhe duhet të eksploroni mundësitë të cilat kanë lidhje me udhëtimet, ligjet apo dhe botimet. Bashkimi me një kompani të suksesshme do ju japë shumë prioritete dhe ka për t'ju lejuar që të rriteni shumë shpejt.